Duket se Santina dhe Buqi her pas herë diskutojnë jetën e tyre personale dhe këta dy personaje të Big Brother Vip Kosova kanë kryuar një miqësi andoshta diçka më tepër. Me gjitha të ajo e ka pyetur, mos valë partneret të cilët ndodhe një ashtë pra në, në realitetin dhe në jetën normale, i kanë lënë ata, e ndjekin për gjyxen e Buqit. Në shtëpinë e Big Brother Viv Kosova, misia me Santianës dhe Bucit vazhdon, pasi dy shjarin tërko sa fër njëri tjetrit, kërë raport i ngusht ka bërë që të dy të jeni qendër të vëmëndjes, duke u komentuar nga publiku, për edhe nga banorët brënda, pasi të dy kanë marrë mesajën nga të dashur që i kanë jashtë, dy shja prap ka vazhduar të kalën në kohë shumë pra njëri tjetrit, dheri sa që ndronë një jash në opor, Santena thërët bucin t'i i pasi dëshiron t'a apu e zishka. Ajo duke që është ju dretua bucit me një piti interesante, mos në kanë lëna të jashtë, nërko pas në barimit të pramit të mbrëm, shumë Santena dhe buci, janë par mjaft të afrët me njëri tjetën në tingut e një muzike melankolike. Me herët buci u largua nga banoria pas kërkesës të fejuarës së ti, për të vazhduar lojën i vetëm, por tashme si duket buci ka arruar të fjalë dhe po shfaqet sërish të javrë me Santianën.